Shqipëria do të përjetoj rritjen më të ullot ekonomike gjatë vitit 2023, krasuar me vendet e tjera të rajonit. Ky është parashikimi zymët që banka botërore bën në raportin bi perspektivën ekonomike globale. Ekonomia e vendit tonë parashikohet të rritet me vetëm 2.2%, dërsa Kosova do të ketë rritjen më të lartë ekonomike në rajon në nivelin e 3.7%. Ekonomitë e shteteve të vogla pritet të kenë rikuperime të dobta dhe mund të përballen edhe me humbje të përhershme në sektorin e prodhimit. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, proceset e antarësimit dhe investimeve e parashikuara nga Bashkimi Evropian pritet të zbusin efektet negative të çmimeve të larta të ushqimeve dhe energjisë. Megjithatë, ekziston një pasiguri e madhe politike me frikën se mund të krijohen gërçe edhe në zbatimin e reformave dhe vonesa në përthithjen e fondeve të Bashkimit Evropian. Banka Botërore parashikon në rënje dhe rritjen globale e ekonomike, e cila pritet të jetë në nivelin e 1.7% nga 3% që parashikohej 6 muaj më parë. Përkejsimi i treguesve do të jetë me bazë të gjerë duke prekur pothuajse gjithë botën. Kjo do të jetë shkatrruese veçanërisht për ekonomitë më të varfra ku varfëria pritet të thellohet më tej. Pothuajse në të gjitha vendet rritja e të ardhurave për frym do të jetë më ngadalt se sa ishte para Covid-19. Kjo sepse të ardhurat po gërhyen ndjeshëm nga inflacioni. Ngadalësimi i ekonomive do të përkthehet në më pak mbështetje sociale dhe ulje të investimeve në shëndetësi dhe arsim. Për të përbaluar këtë vit të vështirë ekonomik, thirja e bankës botërore shkom për të kryuar më shumë vënd të pune dhe për të mbajtur gjallë konsumin duke ju lënd të tyrë qeverive të harmonizojnë politikat monetare ma ato fiskale për të mbështetur shtresat në nevoj, për të frenuar thilimin e varfëris dhe për të menadzuar me maturin nivelin e borgjit publik.